Nisni sa të doni dosje për Ramën për çdo individ që ju mendoni, por politika nuk bëhet me sinjalizime të tilla, bëhet me frymëzim, të frymëzojmë qytetarët që një ditë do të vijë më e bukur se kjo që po kalojmë dhe shqiptarët do të gëzojnë drejtësinë e vërtetë brenda standardeve demokratike dhe të përcjellim demokracinë edhe brenda institucioneve dhe partijake, por edhe atyre institucioneve kushtetuese. Në rast që ne do të merremi me receta kallëzimesh dhe se si duam të fusim në burg një person dhe jo të frymëzojmë qytetarët se si do të na votojnë, atëherë këtu duhet fillojë gjithë situata që të gjithë bashkarisht të trajnohemi ashtu siç duhet me model europian derisa duam të shkojmë në Bashkimin Evropian dhe jo të qëndrojmë në Bashkimin Sovjetik. Për sa i përket zotit Rama me takimet apo lobimet, ta dini ju që zoti Rama në çdo moment ka qenë për luftëtar më i mirë për të bërë një pakt dhe për të arritur një, do thoya, bisedim ose një atashim ose afrim me familjen e Trumpit. Kjo dihet qartë se duket çfarë bëri para zgjedhjeve, sepse zoti Rama shikon shumë përpara të jemi realist. Në krahasim me Partinë Demokratike, zoti Rama për shkak se është edhe kryeministër, me një firmë jep gjithçka dhe me një firmë merr gjithçka. Por ajo që ne duhet të kuptojmë është kjo. Më thatë kur do bëhet kongresja i NATO-s? Në fund të qershorit, 24-25 në mos gaboj në Hag, samiti i NATO-s. Ku janë gjithë krajt e tjera? Ku i bjen Haga në Amerikë? Këte e keni, andej akoma jo. E keni këte, nuk ka shkuar akoma në Amerikë. E kur të shkoj në Amerikë, hajde më thuaj pastaj. Shiko, në rast se është në Hag edhe unë shkoj atje. Në rast se nuk është atje, është në Amerikë, unë do dyshoj, nuk besoj se do shkoja. Ju me këtë po aludoni që kryeministri nuk shkon dot si i ftuar në Shtetet e Bashkuara. Jo, e kemi thënë, si i ftuar, zyrtarisht shkon, por përgjegjësia është individuale, përgjegjësia keni parasysh ju që është individuale, ndërsa për sa i përket mënyrës se si do të shkojë dhe kë do të takojë dhe çfarë do të takojë, është çështje tjetër, nuk mund të futem në çështje të brendshme. Ndërsa për pjesën e fotografisë, gjithmonë në këto takime duhet zoti Rama të takojë presidentin Rama, po ka mundësi edhe ai, por gjithmonë duke i vënë një kusht. Ato kuotën e NATO-s e paguajmë rregullisht ne si vet? Ju lutem, duhet ta paguani. Deri në zhvillimet e radhës, unë avokat të falenderoj shumë. Qofse nuk keni edhe një mesazh të fundit. Falenderoj shumë për ftesën, uroj që dëgjuesit të na dëgjojnë ashtu siç duan ata dhe në rast se kanë edhe pyetje dhe të gjitha këto me radhë. Unë i falenderoj shumë, por dua të jeni gjithmonë koherent me atë çfarë ndodhet në rastin politik të brendshëm dhe të jashtëm. Gjithashtu dua të sjell në vëmendje që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ndryshuar pozicionimin e tyre në raport me kryeministrat të cilët kanë qenë shumë pranë Bidenit dhe zoti Trump do të mbajë një qendrim për të gjithë këta kryeministra që ende janë në detyrë ose që kanë kaluar zgjedhjet e tyre ose priten që të bëjnë zgjedhje në shtetet e tyre, do të keni parasysh që 24 muaj do jenë shumë muaj me shumë vlerë. Kur të kalojnë 24 muaj, atëherë ne do të flasim. Ky është muaji i parë. Jo. Nuk më kuptuat. Po pra, ky është vetëm muaji i parë i lobimit, se 24 jemi shumë larg. Jo, një sekond. Unë flas 24 muaj nga dita kur zoti Trump ul në karriken e presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ky është sekreti që se kemi kapur të gjithë. Me kalimin e 24 muajsh, atëherë do shikohet qartë çfarë bëri linja Trump në raport me ndërkombëtarët. Sepse ke në të njëjtën kohë Ukrainën, në të njëjtën kohë Sirinë. Është e pamundur tani. Unë sapo erdha president, më kanë hapur gjithë këto të lashe. Unë do të mbyll gjithë këto jashtë, të merrem edhe me brenda, të merrem edhe me Ballkan, të merrem me Europën. Është e pamundur ti komandoj. Të merrem me Rusinë,
luftën njëri tjetrit. Shkojnë merr me atë tjetrin Kim Jong-un çfarë është ai atje, në verin Koreas çfarë është atje, do të thotë pra 24 muaj. Lobimi është gjë tjetër, por 24 muaj është kodi. Është një kod, quhet 24 muaj. Ose mirë është me numër, 24. Tani do të jetë 10 apo muaj, e lejmë qytetarët tanë që na ndjekin ta. Në të tjera ne do ta deshifrojmë. Po atje. Faleminderit për ftesën.